duke nisë nga akt konstatimit që kam pasur si i pari i dytë që kanë qenë të konstatuar nga 5 inxhinierë të nivelit DS3 i mesëm. E kishin mendjen që do merrnin gjithë pjesën e fondit për pjesën e rikonstruksionit të banesave të tyre. Ndërkohë, siç po thonë të banorët, dje ka marrë njoftimin që në bazë shemë, në bazë të aktit të ekspertizës të institutit ndërtimit. Me datë së 6/2/2020, si që mund të shikoni, ky është akti, nën, jo akt ekspertizë e thelluar, për të thjesht akt ekspertizë. Sot e jedi policia bashkjaki, neve nuk dinim asë një gjë në pak, dhe na njoftuan që pavati është për të shembu, si që shikoni është bëndë shiriti, nuk mund të njoftohet bënda 2-3 ditëve që të shembe gjithë këj pavat, kemi vite që banojmë aty, kemi të gjithë gjëra tona me të rëndësishme, jemi të gjithë familjarë, me fëmijë brenda, nuk mund të bëjmë asnjë gjë brenda 24 orëve, 48 orëve. Lutem gjeti një zgjidhje sa më të kënaqshme për të gjithë ne, sepse nuk e dim çfarë po ndodh vërtet. Jemi tej masë shumë të shqetësuar, të gjithë janë me fëmijë të vegjël, të gjithë janë me gjëra në përduar dhe nuk din ku të shkojnë, nuk din ku të drejtohen, nuk din asnjë gjë çfarë të thonë. I themi qeverisë të bëjë diçka, policia bashkiake që vjen këtu dhe na thotë ngrejuni dhe hikni. Nuk e di se kush mund ta gjet një zgjidhje të menjëhershme, por kjo nuk mund të jetë një vendim që mund me brenda orës dhe të shkatroj të gjitha këto pasuri që mund ketë një familje. Ne duam një grup ekspertës të tjerë që ta vendosë ta marrë këtë gjë dhe mos na vi kështu si bombë, se në ka ardhur si bombë, kemi kaq vite që punojmë për një shtëpi dhe kjo të shemet brenda ditës, kjo nuk është e drejtë.